Do të shkojmë live tani me ceremoninë e hapjes së javës së paras në Bankën e Shqipërisë, ndjekim guvernatorin Gent Sejko. Sikur se thash, Banka e Shqipërisë ka punuar për ndërtimin e strategjisë kombëtare të edukimit dhe përfshirjes financiare, një strategji e cila do të harmonizojë dhe koordinojë punën e gjithë institucioneve të përfshira për të rritur nivelin e përfshirjes financiare të popullsisë. Kemi rezultate mjaft të mira në drejtim të përfshirjes financiare. Numri i popullsisë, përqindja e popullsisë e cila punon me bankat ka arritur në nivelin e 70%. Pra 70% e popullsisë ka sot një llogari bankare. Kjo është një shifër e mirë po ta krahasojmë me periudhat e mëparshme. Ne kemi një përdorim më të madh, jo vetëm të llogarive bankare, por edhe të produkteve bankare. Kjo është një arritje si pasojë e shumë iniciativave të ndërmarra nga Banka e Shqipërisë në bashkëpunim gjithashtu me institucionet bashkëpunëtore. Unë përfitoj nga rasti në këtë event, në hapjen e kësaj jave, pas java do të ketë shumë aktivitete, në radhë të parë do doja të falenderoja Ministren e Arsimit dhe të Sportit zonjën e Viskushi për gjithë mbështetjen e saj, për gjithë punën e ministrisë në bashkëpunim me Bankën e Shqipërisë dhe me shoqatën e bankave për rritjen e nivelit edukimit financiar në Shqipëri. Gjithashtu do doja të falenderoja dhe kolegët bankier, një pjesë e cilëve sot janë prezent, për kontributin e tyre, jo vetëm Banka e Shqipërisë, ministria dhe institucionet e tjera, por dhe bankat e nivelit 2 kanë një rol shumë të rëndësishëm në drejtim të edukimit financiar dhe të përfshirjes financiare, pasi jo vetëm që bashkëpunojnë dhe koordinojnë veprimet e tyre me ne, por dhe në punën e tyre të përditshme kontribuojnë në rritjen e nivelit të edukimit financiar të popullsisë shqiptare. Kjo javë globale e paras do të ketë shumë aktivitete të larmishme, konkurse, video, pjesëmarrje nga nxënësit e arsimit para universitar, por dhe aty universitar. Sot po bëjmë hapjen e javës, falenderime për pjesëmarrjen dhe të vazhdojmë me aktivitetin. Ju faleminderit gjithëve që jeni sot këtu. Faleminderit.